I ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues e Radio Ngjallje, përshëndetje. Pikë së pari ju urojmë një vit të bekuar dhe një vit të mbarë në këtë vitin e ri 2021. Në fakt, për netë krishterët ortodoks, data 1 janar është edhe një nga festat më të mëdha teologjike dhe shpirtërore për ne. Ne kemi udhëtuar drejt qytetit të Durrësit, ku do të intervistojmë profesor Dimitër Qosan në një tjetër intervistë shpirtërore. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje, ju uroj së pari një vit të ri të mbar për të gjithë njerëzit anëmban botës dhe sigurisht për stafin dhe dëgjuesit e Radios Gjallja në mënyrë të veçantë. Gëzuar dhe një vit i mbar për shumë vjet. Faleminderit profesor. Shpresojmë që ky vit i ri 2021 të ketë shëndet, pikë së pari dhe mbarësi për të gjithë besimtarët, për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Pavarësisht se viti 2020 kishte sfida të vështira për të gjithë ne. Profesor, data 1 janar ne festojmë rreth prerjen e Zotit dhe Shën Vasilin e Madh. A mund na flisni shkurtimisht për këto kremtime? Atëherë data 1 janar shënon një ngjarje historike rreth prerjen në mishë të Zotit, një ngjarje domethënëse për historinë dhe për teologjinë e kishës, sepse rreth prerja në mish e Zotit tregon edhe njëherë për natyrën e plot njerëzore që mori Zoti ynë duke u bërë njeri. Zoti nëpërmjet kësaj ngjarje, duke ju nënshtruar apo duke ju bindur ligjit Mojsiu, tregon edhe njëherë për dashurinë e tij të pamas ndaj njerëzit, i cili erdhi për t'i shërbyer njerëzit duke e identifikuar veten e tij me çdo njeri në botë. Ngjarja e rrethprerjes tregon për ulësinë e Zotit, tregon dhe mëshurinë e tij dhe nëpërmjet kësaj rrethprerje kërkon nga çdo njeri që tani e tutje është prerë mëkati, është prerë vesi me ardhjën e Zotit si njeri dhe me këtë emër, sepse rrethprerja e Zotit shënon gjithashtu sipas ligjit Mojsiut edhe vendosjen e emrit, të cilën Krishti e para mori do thonim, por zyrtarisht data 1 janar që shënon dhe ditën e 8 është dhe vendosja e emrit të tij Jisu, që do thot shpëtimtar. Kështu që këto ngjarje tregojnë edhe njëherë për rëndësinë që i jep kisha dhe sigurisht atë që vetë Zoti i zbuloi dhe duke nëpërmjet kësaj ngjarje injekton këtë besim tek çdo njeri i cili e beson atë. Ne dim që Zoti erdhi për të na çliruar neve nga gjërat e botës, erdhi për të shfaqur një kuptim më të plot njeriut, erdhi sigurisht duke nënkuptuar këtë plotësi të ditës, sepse dhe dita e tetë në kuptimin teologjik më të thellë është dhe dita e përsosjes, dita e përjetësisë. Pra data 1 që nënkupton ditën e tetë pas lindjes është dita e përjetësisë së njeriut me Zotin. Gjithashtu data 1 janar është edhe një ngjarje tjetër e rëndësishme në historinë e kishës, sepse ne kujtojmë Shën Vasilin e Madh, një personalitet i gjithanshëm me një formim të jashtëzakonshëm në të gjitha dimensionet e kohës dhe të jetës dhe të shkencës. Ai jetoi në shekullin e 4-të dhe është një personalitet që kisha e ka nderuar duke e konsideruar një ndër tre personalitetet apo tre mësuesit ekumenik. Jeta e tij, vepra e tij, përmbi të gjitha shejtëria e tij janë një domethënie e rëndësishme që ne kujtojmë me datën 1 janar. Profesor Dimitri, data 1 janar është dhe festa e vitit të ri, siç e theksuat dhe ju në fillim të intervistës. Një festë që festohet dhe sidomos në vendin ton. A ka kisha ndonjë mesazh për këtë ditë? Apo jo mbetët thjesht një fest që nuk ka lidhje me ne të krishterët? A që më tepër kur pati një hovë më të madhë festimi në kohën e diktaturës? Theksova në pyetjen tuaj të parë që data 1 janar është një fest e trifisht dhe ja ku vim ke kuptimi i tretë i kësaj ngjarje, data 1 janar shënon fillimin e një viti kalendarik, kishtar, sigurisht ne dim që vitet janë një numërim në mënyrë konvencionale në historinë e njerëzimit. Megjithatë, realiteti i sotshëm është pikërisht që
në mbar botën, themi, ku ne jemi integruar apo në të cilën ne identifikohemi, kështu dhe për ne data 1 janashe në nisjen e një viti të ri. Në hapësirën e kishës, është shumë i rëndësishëm koncepti i kohës, sepse ne duhet të japim një dimension shpirtëror gjithë vitit kalendarik. Dhe jo më kot kisha për çdo ditë kujton një ngjarje të rëndësishme në hapësirën e një date të caktuar. Por duke nisur një vit të ri, është momenti ndoshta pasi kemi falendëruar Zotin për gjithçka na ka dhënë përgjatë këtij viti që lëm pas, është pikërisht mundësia përsëri që të nisim këtë vit të ri duke kërkuar bekimin e Zotit për një ecuri të mbar në mënyrë që ne të përballemi realisht me jetën për të marrë bekimet që Zoti ka paraprgatitur për këtë vit të ri që ne sapo nisim. Mos harrojmë që koha kalon, ajo lë shenja, por ne dimë që në historinë e njerëzimit varet shumë momenti se si njeriu e vlerëson kohën. Do të jetë një kohë e cila do të na rriti shpirtërisht dhe do të na afrojë dhe të na përsosë me Zotin, apo do të jetë një kohë në cilët neve shkojmë drejt rënjes dhe drejt degradimit. Prandaj dhe është shumë e rëndësishme koncepti i kohës, dhe prandaj dhe viti i ri për të krishterët gjithashtu vjen me këtë mesazh, kisha vjen me këtë mesazh për të bekuar këtë nisje të vitit të ri. Të festojmë me një mentalitet të krishterë, me sigurinë që bota shkon e bashkë me të dhe dëshirat, por ai që bën dëshirën e Perëndis qëndron në jetën e përjetshme. Kështu na thot Ungjillori Joani në letrën e parë të tij në kapitullin 2:17. Kisha thërret për ngjitje, kisha thërret që ne të përqasim dhe të kemi parasysh objektivin ton, destinacionin ton, që është të na bashkojë me Zotin. Mos harrojmë që të kultivojmë predispozicionin ton, emocionet tona, mendimet tona që të na afrojnë më shumë me Zotin, por edhe me njëri tjetrin. Mos harrojmë që Zoti erdhi dhe u bë njëri kur u mbush koha. Duke pasur parasysh këto elemente të kohës, ne kuptojmë që viti i ri gjithashtu e presupozon këtë mesazh që kisha i jep një rëndësi dhe prandaj dhe bekon dhe prandaj dhe lutet, edhe prandaj të krishterët është një traditë që datën 1 janar shkojnë dhe thonë ndoshta të hedh edhe diçka në kishë për datën 1 janar të ndezë qiriun e parë që Zoti të më bëj dritë këtë vit që vjen. Profesor, e theksuam edhe në fillim të intervistës tonë që viti 2020, pra viti që lam pas, ka qenë një vit shumë i vështirë prej shumë prej nesh, por edhe të vështirësive të shumta ekonomike që u përballën familjet shqiptare dhe bizneset e shumta për shkak pra të COVID-19-s. A ka shpresë mbas e gjithë këtyre? Çfarë mesazhi ofron kisha dhe çfarë ofron për të ndihmuar realisht ato që kërkojnë një ngushëllim? Vërtet jetojmë në një kohë të pazakont për shumicën e historisë së botës në të cilën neve jetojmë. Është një kohë e vështirë, është një kohë përballë shumë sfidave në të cilën ndeshet çdo njeri në botë, çdo shoqëri njerëzore, çdo komunitet. Megjithatë, mesazhi që përcjell kisha, mesazhi që përcjell krishterimi dhe në mënyrë të veçantë ortodoksia është që ka shpresë. Ne duhet të kultivojmë më shumë besimin. Nuk duhet kultivojmë më shumë virtytet, ne duhet kultivojmë më shumë dashurinë dhe sakrificën. Mos harrojmë që ngjarja e lindjes së Krishtit sapo kemi kremtuar është pikërisht kjo ngjarje e festës së shpresës, është një ngjarje e besimit. Edhe Krishti erdhi në një kohë shumë të vështirë, në një situatë mjaft të vështirë për historinë e botës dhe historinë e njerëzimit në atë periudhë. Dhe madje ju lind në kushtet të jashtëzakonshme, të pa imagjinueshme për historinë e njerëzimit ku ne jetojmë sot. Por pikërisht ajo lindje e tij shënoi një dritë dhe i dha një koncept të ri dhe kohës dhe shpëtimit. Kështu që kisha vazhdimisht përcjell mesazhin e shpresës dhe të shpëtimit. Mos harrojmë që historia e kishës është një histori e cila lidh raportet ndërmjet njerëzit me Perëndin, dhe që ka si objektiv të saj dhe si qëllim të lehtësoj këtë dialog ndërmjet
Perëndis dhe njeriot. Ecuria e kishës është një ecuri me frymë asketike, me frymë shpresë, me frymë dashurie, me frymë sakrifice për të ndërtuar raportin e njeriut me Perëndin, për t'i dhënë sigurinë në një kohë të pasigurt ku jetojmë sot, që Zoti është ai i cili vulos historinë. Mos harrojmë që Krishti ju tha dishepujve të tij, unë do të jem bashkë me ju deri në mbarim të jetës, deri në mbarim të botës. Nuk është e thjeshtë sot përballim me gjitha këto vështirësi, por kisha me mesazhin e saj nuk është thjesht për të kryer vetëm disa ceremoni fetare, por mbi të gjitha për të ndërtuar një marrëdhënie misteriale ndërmjet njerëzit me Perëndin. Kisha jeton dhe në këtë jetë të saj përcjell ngushëllim atij ku ka dhimbje, përcjell dritë atij ku ka errësirë, përcjell inkurajim atij ku ka dëshpërim, përcjell të vërtetën dhe kuptimin e gjërave për të cilat neve kemi nevojë. Është kisha e cila në këtë kohë ku dhe vlerat gjithmonë më tepër degradojnë në botë, kisha injekton për t'i ruajtur ato të plota dhe të përsosura, sepse njeriu pa vlera e ka të pamundur të japi kuptim e jetës, të japi kuptim shpirtit edhe trupit. Mos harrojmë që kisha si trupi i Krishtit është ajo që përqafon njeriu të ruajë integritetin e tij dhe shpëtimin e tij me shpirt dhe me trup. Profesor Dimitri, një pyetje të fundit, meqense ne festojmë me datën 1 janar Shën Vasilen e Madh, themeluesin e madh të bamirësisë, ne dimë nga jeta e tij sa i ndërtoi vasiliadën e famshme në një kohë kur vepra sociale apo bamirësia ishte e panjohur për botën deri në atë kohë të paktën. A mund të themi që kisha jonë e shenjtë ortodokse është ajo që themeloi institucionin e bamirësisë dhe sa rëndësishme është për të gjithë ne të krishterët ortodoks të rizbulojmë këtë vlerë të besimit tonë? Bamirësia është shumë e rëndësishme për çdo njeri. Mendoj se kisha i ka dhënë një rëndësi të madhe institucionit të bamirësisë. Institucioni i bamirësisë së pari buron nga vetë dashuria e madhe e Perëndisë, i cili erdhi në botë dhe u bë njeri. Ai është bamirësi i madh në historinë e njerëzimit. Është ai që i dha një kuptim të ri gjithë mentalitetit të botës dhe sigurisht edhe bamirësisë. Bamirësia nën kupton mbi të gjitha dashuri, nën kupton dinjitet, nën kupton liri. Brenda këtyre koncepteve Krishterimi i ka dhënë vlerën e duhur, mendoj, institucionit bamirësisë. Ne kemi nevojë ta rizbulojmë këtë vlerë. Nëse nuk ka filantropi dhe dashuri, atëherë nuk ka dhe Zot. Pra, aty ku është Zoti, aty patjetër ekziston filantropia, ekziston dashuria. Gjithkush i cili jep, nuk jep, themi, nga pasuria, por jep nga zemra, jep nga shpirti. Prandaj themi ai që jep, jep nga shpirti dhe jo nga pasuria e tij. Ky është koncepti i bamirësisë që zbulon Krishterimi. Bamirësia është një akt dashurie, është një det humanizmi, është një nevojë që ne kemi të gjithë për të marrë pjesë në këtë akt dashurie, me të gjitha format e saj që përfshin. Bamirësia nuk është thjesht vetëm aspekti fizik, është dhënja e gjithë njerëzit, ekzistencialisht, prandaj dhe Zoti erdhi dhe bëri njeri për t'i dhënë këtë dimension bamirësie e konceptit të njerëzit. Ne kemi nevojë për të zgjuar ndërgjegjen, për të qenë një shoqëri më e ndërgjegjshme. Kemi nevojë më shumë ta kultivojmë bamirësinë dhe në kohët kur ne jetojmë. Mos harrojmë që përbën identitetin universal të qenies njerëzore pikërisht bamirësia. Ne përballemi çdo ditë me dhimbjen, me dhimbjen fizike, por është dhimbja shpirtërore. Nëse do ta zbulojmë këtë element të bamirësisë në këto dy koncepte, atëherë do kuptojmë se çfarë do thotë dhe bamirësi e vërtetë. Ne jetojmë në një sprov të raportit, sidomos sot në kohën e shëndetit, por kemi nevojë edhe të shëndetit të mendjes, gjithashtu. Kemi nevojë për këtë raport të besimit. Kemi këtë nevojë të arsyetimit, kemi nevojë sepse janë prekur dhe liritë dhe të drejtat e njerëzit, por mos harrojmë që kemi të drejtat dhe liri dhe në aspektin shpirtëror. Prandaj bamirësia i përfshin të gjitha këto elementë dhe ne kemi nevojë të japim më shumë akses
informimit, më shumë të drejta shpirtit, të të hedhim dritë aty ku mbizotron, themi, hije dhe errësirë. Dhe këtë ka për qëllim kisha, për të edukuar një njeri, për të formuar një njeri dhe mbi gjitha për t'i dhënë shejtërimin e plot njeriu, edhe në shpirt, edhe në trup. Dhe bamirësia është pjesë e pandar e gjithë misionit të kishës. Ne kujtuam Shën Vasilin e Madh, i cili është ai bamirësi që i zbuloi të krishterimit dhe i dha me atë vasiladën e famshme duke ndërtuar mjaft institucione bamirësia. Të njëjtën gjë dhe kisha ortodokse në Shqipëri përpiqet me të gjitha mënyrat të ofrojë në prag fesash diçka për njerëzit që janë nevojë. Vazhdimisht e kemi kryer, vazhdimisht e bëjmë këtë gjë. Me mensat e saj ndaj të varfër, me atë qendrën e saj diagnostike, me të gjitha mënyrat, me shkolla gjithashtu, janë shenjë e bamirësisë e cila buron pra nga vetë bamirësi i madh që është Zoti. Gëzuar për shumë vjet, një vit të mbarë për të gjithë. Profesor Dimitër, të falenderoj shumë për intervistën. Edhe unë ju falenderoj edhe një herë për këtë mundësi që më dhatë për të ndarë me juve disa mesazhe në këtë prag të nisjes së vitit të ri për të qenë i mbarë dhe i bekuar për çdo njeri dhe sigurisht edhe për hapësirën ku ne jetojmë. Të nderuar dëgjues, Radio Ngjallje, kemi nisur pra edhe këtë vit me një intervistë me profesor Dimitër Qosen nga qyteti Durrësit. Ju urojmë gjithashtu një vit të mbarë dhe të bekuar, duke ju urë shëndet dhe mbarësi në familjet tuaja. Ndoqët, i ftuari i ditës.